Viti i ri i pingut. A e dini se një grup pinguin është qetoj në ujë quhen trap, kurse në tokë ata quhen lëkundje? Jo, ky nuk është një dokumentar. Kjo është një histori dashurie. Njihuni me pingun, pinguinin që gjithmonë udhëton, kryesisht për asgjë. Edhe pse ishte fëmijë, ai e dinte se ishte ndryshe nga të tjerët. Por kjo histori nuk fillon me Pim. Kjo histori fillon me Sani. Aha! Ke ardhur të vizitosh sërish mikun tënd, a? Po. Të lutem, a mund të më japësh një biletë? Sigurisht, i dashur. Edhe ti më ke munguar. Sani e vizitonte shpesh Pingun dhe bisedonte me të për orë të tëra. Ata e donin dhe e pëlqenin shoqërinë e njëri tjetrit. Mirupafshim, Pingu! Vitet kaluan. Miqësia e Sanit dhe Pingut u rrit. Hej, sa shumë që të duaj djali! Edhe unë e dua sumatë. Kjo është pi, Afi. Fa, kalamarët, kupola, plazet, gjithë s'ka që tua është këtu, duke përfësirë Sanin. Nuk do të largohe sa kur nga ky vend. Por Fati kishte planet të tjera. Mjekët kontrolonin çdo ditë të gjithë pinguinët për ndonjë shenjë sëmundjeje. Një ditë, ata gjetën diçka ndryshe tek Pingu. Ata e dinin për lidhjen speciale që ndanin Pingu dhe Sani, kështu që ata e thirrën Sanin dhe i treguan raportin. Un nuk e kuptoj dot. E di që jeni i lidhur me të, por ai ka një problem për të cilën ne nuk kemi një kur. Ai e ka të rënd të gjuhën, dhe kemi frikë se nëse e mbajmë këtu, ai mund të harrojë dhe emrin e tij. Ju nuk po e kuptoni. Kjo nuk është një çështje. Ai është thjesht i ndryshëm. Ne e kuptojmë shqetësimin tuaj, por vendimi është marrë. Pingu do të zhvendoset nesër në mëngjes. Vendi tjetër për të cilën folën ishte shumë larg, në skajin tjetër të qytetit. Dhe Sani pyeti veten se çfarë do të ndodhte nëse edhe mjekët në vendin tjetër do të mendonin se Pingu nuk mund të qëndronte. Mjekët e kishin marrë vendimin e tyre, dhe Sani e kishte marrë të tij. Ai kishte vetëm një natë për të ndihmuar shokun e tij. Atë natë, pasi të gjithë kishin rënë në gjumë, Sani hyri brenda. Pingu! Shoh! Ai mori Pingun dhe vrapoi jashtë. Megjithëse qëllimet e tij ishin të mira, veprimet e Sanit do të ndikonin shumë ndryshe tek ai dhe Pingu. Kapeni atë! Pingu, unë besoj tek ti. Ikë që këtu. Shko gjej botën tënde. Pingu ishte i friksuar, po nëse shoku i tij ishte gati të rrezikonte veten për të ruajtur atë të sigurt. Atëherë si mund të dorëzohej? Pingu hodhi hapat e parë, duke shënuar fillimin e një jete të re. Ai u kthye për të parë shokun e tij për herë të fundit. Faleminderit, miku im. Pingu notoi për ditë të tëra me radhë. Ai e donte lirinë e re. Ai nuk kishte parë kurrë kaq shumë ujë, por me lirinë vinë edhe sfidat. Sfida e parë e Pingut ishte ushqimi. Atje ku jetonte, gjithçka e kishte të siguruar, por në botën e egër ishte ndryshe. Nuk kishte shërbim. Më në fund, ndërsa Pingu arriti në një breg, ai gjeti pak lehtësim. Ai ul në breg dhe mori frymë thellë, por ai ishte i uritur. Oh. Nuk kam gërën që kur jam larguar. Kjo është ka që vështirë. Dhe përse po djersitën balë? Ajo që aji nuk dinte, është se pinguinët nuk janë të mësuar të qëndrojnë në një klimë të thatë dhe të nxehtë. Aji duhet të gjente habitatin e ti natyror. Pinguinometri më thotë se duhet të shkojnë aty drejtim, dhe unë po të apikëtë nuk do të kemë më nxehtë. Jam i habitur që mund të notoj për ka gjatë. Pingu kishte të drejtë. Pinguinët mund të qëndrojnë me muaj në detë. Ati me siguri mungonin miqtë. Por ishte shumë i emocionuar për botën e tij të re. Sfidat nuk do të ndaleshin kaq shpejt.
Një fok po sulmon të Pingu. Por pikërisht atëherë, ajo hyri në jetën e tij. Pingu pa vetë dije po ndiqte pinguinët e tjerë. Ata po shkonin drejt ujrave më të thella. Kështu bëri dhe ai. Dhe më në fund, arrita në breg. Pse je kaq i ngadalshëm? Fokat janë të shpejta vetëm në ujë gjeni. Unë do të të kap ty. Aha! A mund të më kafës do tani? Kaf? Çfarë është kafeja? Kemi një të cuditshëm këtu. Mjaft, truni! Mos e shqetësoni atë. Furjes përpiqen gjithmonë që të trëmbin smoothit. Unë jam Sally me qera fjala. Gjithçka është kaq e ndryshme këtu. Unë jam Pingu dhe në fakt unë jam nga... Pingu tregoi historinë e tij dhe secili pinguin e dëgjoi me vëmendje, sepse asnjëri s'e kishte parë qytetin. Ju jeni nga qyteti? Ju japin ushqim pa bërë asgjë? Ata u kujdesen për ty? Të gjithë kishin kaq shumë pyetje për të bërë, por Pingu kishte edhe më shumë. Çfarë janë furis dhe kush janë smoothies? Ne jemi smoothies. Shikoni sa e lëmuar është lëkura jonë. Dhe ata janë furjes. Shikoni trupin e tyre me qime. Njerëzit na thërrasin me emra të ndryshëm. Unë mendoj se ne na thërrasim pinguinët perandor dhe ata pinguinët mbret. Ne asë nuk e dim se çfarë do të thotë. Por ju e dini që njerëzit ata mundojnë të kuptojnë gjërat sipas mënyrës së tyre. Dobi është mendimtari i grupit ton. Shumë herë ne me si e kuptojmë atë. Oh, për bakun mendova se ai po fliste në gjuhë huaj. Pingu ra në dashuri me Salin. Sytë e saj, sqepi i saj, ishte gjithçka që Pingu dëshironte. Ditët, javët dhe muajt kalonin. Dhe Pingu e donte jetën e tij në ishull. Por më shumë, ai donte Salin. Pra kur do t'i thuash asaj? Më falni, çfarë? Unë nuk është e mbaj veten për një mendimtar të madh. E di që të pëlqen Sally, por ju do të lëvizni shpejt. Truni gjithashtu e pëlqen Sallyn dhe gjithë tufa e di këtë. Dëgjo, nesër është dita me guralec. Ne do t'i dhurojmë guralec vajzës së ëndrave tona. Jepi edhe ti një guralec. Oh, e urrej se si largohet në mënyrë dramatike çdo herë. Pingu po mendonte për atë që tha Tobi. Ai u zgjua herët në mëngjes dhe filloi të mblidhte guralec më të lëmuar. Ai u përpoq disa herë, por Sally nuk dukej e interesuar. Gjë që natyrisht truni ishte i lumtur ta shihte. Pingu nuk u dorëzua. Ai vazhdoi të përpiqej dhe më në fund mundi të gjente një gur më të lëmuar, por ndërsa u kthye, Sally ishte zhdukur. Më fal, shoku. Ajo me sa duket nuk është e interesuar për ty. Pingu, duhet të ta kisha thënë këtë gjë më parë, por nuk doja që ta shihe Sally ndryshe. Puna është se Sally kishte një bashort më parë, dhe ajo e humbi atë nga një stuhi. Ne pinguinat i zgjedhim bashortët për gjithë jetën. Thjesht mendova se ndoshta mund t'ja ndryshoni mendjen, por mos e humbni shpresën, në rregull? Unë nuk e dija këtë në fakt, por mund të pres. Nëse ajo më do mua si mik, unë do t'jem miku i saj. Shiko, unë bëra një kështjellë me guralecët e tu. Pingu, ti je shok shumë i mirë për mua. Pingu dhe Sally i buzëqeshën njëri tjetrit. Turma brohoriste për Sallyn, e cila kishte gjetur një tjetër mik. Çfarë ishte kjo? Oh, jo! Akulli po shkrihet! Çdo vit, akulli po shkrihej pak nga pak, duke kërcënuar jetën e egër të ishullit. Por atë vit, dëmi ishte shumë më i madh. Akulli u shkri me vrull dhe krijoi një val në oqean. Pinguinët i kapi paniku dhe filluan të vrapojnë. Vala e pamëshirshme u përples në kështjellën e dashurisë të ndërtuar nga Pingu dhe Sally dhe ata u hodhën në ujë. Donin të ktheheshin, por pan fokën që po i ndiqte me nxitim. Sally dhe Pingu filluan të notonin sikur më parë. Ata pan një varkë dhe u hodhën mbi të për të shpëtuar. Sally dhe Pingu ishin vërtet të friksuar. Ata u fshehën në kuvertën e poshtme të varkës. Këta njerëz nuk janë as pak si ata që erdhën atëherë. Ata dukeshin të frikësëm. Ku po shkojnë tani? Ne
nesër është nata e vitit të ri. Ndoshta ata do të shkojnë në qytet. Çfarë ndodhi? Sa herë që mendoj për qytetin, më mungon soku im Sani. Ai ishte bota ime. Unë ndihem shumë mirë me llojin tim në botën time, por ende më mungon Sumaj. Sali e pa me vëmendje Pingun. Kishte filluar ta pëlqente atë. Ata ranë në gjumë pikërisht atje poshtë kuvertës. Kaluan disa orë dhe... Çfarë më ndodh këtu? Arritëm. Skëlqyesëm. Le të kërcejmë përsëri në ujë dhe të kthehemi në shtëpi. Nuk doni të qëndroni pak? Kam dëgjuar gjëra të bukura për vitin e ri në qytet. Do të doja ta shikonim bashk. Pingu u befasua dhe pranoi të qëndronte. Ata qëndruan të fshehur për pak minuta deri në mesnatë. Pingu i tregoi Salit vendin më të mirë për të parë fishek zjarret dhe ata ulën në paqe. Dy pinguinët ishin larguar nga bota e tyre, duke u përpjekur të gjenin një botë re. Teksa pristin që ora të shënonte 12, i priste një surprizë tjetër. Pingu? Sani, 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 miku im! Sani dhe Pingu vrapuan drejt njëri tjetrit dhe u përqafuan. Casey, e ja shikoje. A nuk të thash se një ditë fati do të ma kthej mikun tim sërish? Si je, miku im? Mos është shoqja jote? Ju gjetët botën tuaj! Tani e gjetët. Sani, Pingu, Casey dhe Sali të katërt u ulën të këshkëmbin. Dhe Sani i tregoi Pingut se si kishte zgjedhur të studionte për pinguinët dhe se shpeti do të vizitonte Antarktidën. Sani kishte filluar të shkonte në udhëtime detare dhe i premtoi Pingut se në mëngjes do ta kthente në shtëpinë e tij së bashku me Salin dhe se do të takoheshin më shpesh. A e dëgjove këtë, Sali? Ai do të vazhdoj të më vizitoj. Hey, është pothuajse mesnatë. Ata u ulën natyrë në erën e ftohtë, duke parë fishek zjarret e natës së vitit të ri. Sani dhe Pingu kishin gjetur të dy vendin që u përkiste, sepse shtëpia e tyre tani ishte me ta. Ndërsa po i afroheshin vitit të ri, Sali mbajti dorën e Pingut. Ai më në fund e kishte shëruar veten dhe mësoi të besonte përsëri në vetvete. Sali dhe Pingu tani ishin shok të përjetshëm. E dini se çfarë thon? Në dashuri ka gëzim, por në miqësi ka paqe.